Pas 5 vitesh teatri i operës dhe baletit me një mbrëmje gala inauguroi ambientet e reja të godinës e në të njëjtën kohë hapi rrugën sezonit të ri artistik. Në tapetin e kuq parada e personaliteteve të ftuar që tregonin protagonizmin me veshjet e tyre. Nuk ishin vetëm nga bota e artit, ndonë se këta të fundit ishin më të pakt. Mbrëmja e shumë pritur solli një nga emrat më të mirë operistik, Placido Domingon dhe sopranon e mirë njohur Ermonela Jahon. Ndërsa në ekranin e vendosur jashtë institucionit, nuk u transmetua asnjë moment nga shfaqja, për ata që mbrëmjen kishin zgjedhur ta kalonin me miqtë në qendër. Inaugurimi i shtëpisë së re të shumë pritur të artistëve nisi me një dokumentar të gjatë ku rrëfej puna e madhe dhe dëshirën e artistëve për ambientet bashkohore, për të lënë me spadurimit radhën artistëve. Zhani Ciko, artisti dhe ish drejtori i këtij teatri, tregon përshtypjet e tij për mbrëmjen. Protagonizmi i vërtet i ngritjes të një strukture si thua është ndërtuar përgjithsisht mirë me atë që perceptuam, ashtu si çdo shtëpi e re akoma ka gjëra që do të zënë vendin e tyre me kohë, por përshtypja është mjaft e mirë nga gjithë kjo çfaqje. Edhe sonte Teatri Operas do dhurojë një tjetër mbrëmje gala, teksa tashmë syt do të mbesin tek cilësia e prodhimit artistik.